Zoti ja ka jap njerit 40 vjet me jetu, ja ka jap qenit, kalit 40 vjet me jetu, edhe ja ka jap qenit 40 vjet me jetu. Edhe njeri ka mur 40 vjet, edhe kur ka ardhe kali, ka thon kali, zoti madh, mu pun vin vetëm 20, se unë ton kur, nuk, ari, qoj peshran, punoj për njeri, ndo me thon, pun vin vetëm 20. Ka thon, njeri, zoti madh, a ban mi mur 20 t'kalit. Ka thon zoti Ani, kur ka ardhe qeni, qeni, tha zoti madh, unë 40, as mus, pun vin vetëm 20, sepse unë ton kur jam i lehtë, në qysh, me një kolive, s'pun vin 20. Ka thon njeri, zoti madh, a ban mi mur 20 qenit. Ka thon zoti madh, po. E tash kur ta kshyr jetën e njerit, 40 vjet janë njerit, domethënë ti fillimit janë bash ato që kohën njerit. 20 si kolli, 20 si qan. 20 vjet janë kolit, pi 40 deri 60 ku je punëtor. Edhe pi 60 deri 80 janë 20 qenit ku je më shumë plak i mbyllt i Michel. Dhe çfarë histori është interesant shumë. Shumë mirë. A më kali shumë Doran. A, që kanë sytë. Nga ka krasuar me kalin dhe me qenë. Po jo, është një fara... Edhe mis kali. Është interesant shumë. E shqipe mis kali. E kom një. Mis kali. Nga ka bu si kali dhe si qenë. Edhe na vëllak të si kali. Allah, ty e si ti ja ki morë 60 vjetë sërës. Kja ja ka morë 60 vjetë sërës. A veni zet ujkit. Që shë shë ujkut me... Ej, dy vjetë delë. Dhe kur delë mes. Edhe delë mes dy vjetë. Më bardhi me historit e tjetë, nga më losë. A më pila për këpëton t'i humorin, ma mirë. Ka gjenë këtë së këpëtojnë humorin. Ka gjenë. Gjenë të egrë. Po, vëlla. Që në anë atësaj shpje. Njerës. Njerës. Që nuk e këpëtojnë humorin. Po të e ka... Pedina kujna, po... Po të me pa, humare se bajnë. Ma më sa, si, shte në i sanë gjatë. Hajë, vlej, ma, që në bilet muzikë, ta është po kena full. Nuk të të njeri. Jo, vëlla, më janë që është të bujnë. Cëllën ka pëdën? A, më baroj. Loj, me CD o konë. Me dinosaurë. A më vetëm një kongë? Po, se dhe nëzirë. Hajde, mërë. A, jo. Ti kapitan, qëllë që. Ja, kapitini se ashtu. Mirë më shkajshet, më thonë në përse. Pe provoj, edhe të bëj bi në durë. Po, ta jo loj një atë, dy më. Lavi malë, duat pusë gjënatë për e donën, pash e donën. Vetëm një herë, vetëm një kongë, ku kështë tjetër nuk ka të shqira tjera, vetëm që të kongë. Duat pusë gjënatë. Okej. Okay. Ja, unë bëllë FIFA ju i shumë. Ja, unë sa përpohjeqë muzikë. Qa ta bërë shka qikë. Unë e gjendë ojës, fakt.